Qyteti i trisht, nga Riza Kreshani, interpreton Artemis Prifti. Të zymta, apartamentet, palatet, trotuarët pa lypsar, ka plakosur gjëma, akullnaja që ka shembur nga shpatët, bilbilit në fyt i pas kam betur kënga, dryrët më duken si dinosaur. Për një makjato mu doj që fyti. Në bibliotek mint brejn librat, dyrët e shkollave me meriman nga mishku. Pas kam harruar të eci sheshit, këmbët mjale qëndisur nga mpirja, ca kope qenësh të pasticeria briplepit, glasa zojsh më shoqërojnë si hia, mu shkrit e qytetit pa klorofil. As një përshëndetje të ma vrasë trishtimin, sa i zymë të prilli, parku pa blerim, qyteti pas kam betur si o gjaqet pa tymin, sa i gjatë kjo dit, pas një vizit, sa rënd kjo pritje si zifi, me maska e angth, shpirt.